Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, sot në rubrikën tonë Fjala e specialistit, ka ftuar një agent të real estate-it, zotin Dritan Dedaj, për të diskutuar mbi problemet e tregut të real estate-it, të shitjes e të blerjes të pasurive të patunshme aktualisht në shtetin e Michiganit, mi përvojën e tij dhe me mundësitë që krijon ai si një agent i real estate-it me Keller Williams për të siguruar shtëpinë me çmimin më të përshtatshëm për konditat tuaja, por dhe për xhepin tuaj. Dritan, mirë se erdhët. Përshëndetje, shumë faleminderit për ftesën. E kam përshëndet jem këtu dhe përshëndetje të gjithë bashkëpunëtorëve tonë që punojnë ndjekin. Besoj se bashkëtarët ju kanë ndjekur nëpërmjet reklamës që keni në televizionin ton, por ju keni një përvojë të gjatë pune në tregun e real estate-it. Po, së pari do të nisim me situatën aktuale në përgjithësi, si është situata e pasurive të patunshme, sidomos këtu në Michigan, e cila ka luhatur shumë duke çuar çmimet e shitjes së shtëpive në vlera mjaft të larta, duke rritur mjaft atë që quhet equity home, pra vlerën e kapitalit në shtëpitë e Michiganit. Gjatë vitit kaluar, madje që dhe ka qenë pandemia, ka parë një rritje të çmimit prej 7% në Michigan dhe krahasuar me disa vite përpara ka shkuar gati 37-40%. A është kjo rritje e qëndrueshme, e vazhdueshme, apo paraqet një rrezik për të ardhmen? Gjithë jemi djenishëm për faktin e çmimeve të shtëpive, po gjithë kemi pa rritjen, si e thënë vetë, ka një rritje drastike. A do vazhdoj kjo rritje gjatë 2 vitet të tjera, 5 vitet të ardhshme? Për mendimin tim nuk mund të vazhdoj në këtë nivel që është për momentin, por do vazhdoj në një farë mënyrë tjetër. Ndoshta jo 30%, ndoshta 20, 25%, por më shumë se jo tek 30%, sepse si thënë vetë është pak e papërballueshme të vazhdoj në këtë nivel, sepse nuk është realiste. Aktualisht nga statistikat e shtetit Michiganit, çmimi i shitjes së shtëpive u rrit mesatarisht në $192,100, ndërsa çmimi mesatar i një shtëpie afërsisht në Michigan aktualisht, pavarësisht se çfarë mallësie ka, është rreth $175,000, që tregon që ka një tendencë në rritje, por njëkohësisht ka quar edhe në rritjen e qirave, edhe ka mjaft kërkesa për shtëpi, por nuk ka gjendje, nuk ka shtëpi, sidomos shtëpi të përdorura, nuk ka shtëpi. Pse është kjo situatë? Si shpjegohet? Shumë e vërtet. Faktori kryesor mendoj është normal interesat e ulta, prandaj është rrit kërkesa. Njëjtën kërkesë nuk i ke pas 5 vite më përpara, sepse interesi nuk ishte 2.5-3%. So interesi i ulët e ka rritur drastikisht kërkesën. Por të njëjtën kohë, për momentin ke 10 buyers, 10 blerësa, por ke një shtëpi për shitje. Kjo tregon edhe çmimin, sepse si thonë në Amerikë, supply and demand. Nëse 10 persona dhe suplikimi. Nëse 10 persona kërkojnë të njëjtën shtëpi, normal që ajo shtëpi do të rritet, sepse ke 10 persona, jo 1 ose 2. Prandaj edhe arsyeja sepse çmimi është rritur në ka shumë shtëpia për shitje, për arsye sepse sapo kaluam Covidin. Shumë njerëz nuk kanë nxjerrë shtëpi për shitje sepse kishin frikën e Covidit. Duhet të kesh parasysh nëse qet një shtëpi për shitye, ke paktën 20 deri në 30 showings brenda ditët. Domethënë ke 20 deri në 30 të huaj që po të vinë në shtëpi. Dhe prandaj shumë njerëz janë stepur nga ajo sepse nuk donin ta kishin Covidin rreth tyre. Kjo ishte një arsye. Kjo ishte një arsye sepse nuk donin ta kishin atë ofra, kupton? Ose të futin njerëz të huaj që mund. Po prandaj. So në 2020 kishte shumë pak shtëpia, në 2021 ishin normal filluan njerëzit të ambientohen me Covidin, e panë që në çfarë mase është dhe sa e rënd është, so disa filluan të nxjerrin shtëpiat për shitje sepse e panë që nuk ishte aq ndoshta aq e madhe sa media po e bënte. So nga si me 2020-ën them se jemi pak më stabil, edhe afrohemi afër festave, afrohemi dimrit, do të ketë pak zbritje për shkak të
të festave, të fillimit të shkollës për arsye të ndryshme, por. Fillimi i shkollës ma kanë përmendur mjaft agent të real estate'it, është një element që para fillimit të shkollës njerëzit synojnë të blejnë shtëpi, pasi synojnë të gjenë edhe shkollat e fëmijëve të tyre të jenë në afërsi të shkollave. Mas kalimit të fillimit të shkollës kur bie një disi rregull. Unë do të tregoj një kuriozitet. Në mua për shtëpinë time kam një shtëpi normale, colonial, 1800 square feet. Çdo ditë më marrin telefon, më kërkojnë të ma blejnë shtëpinë time. Dje një zonjë kishte një cak si kartolina, gjoja me shkrim si dore, unë ta blej pa mbyllje, pa asgjë, jam gati a jetë ti aparat në dorë, vetëm të shes shtëpinë. Kjo vjen nga mungesa e ofertës? Ajo është një ndër arsyet, sepse si tash më parë nuk ka shumë shtëpia përshitje, por në jetën kohë dhe të shikuesit që po na ndjekin duhet të jenë pak të kujdesshëm kur vjen puna për ato kartolina apo ato marketing, sepse nuk është aq lehtë e aq e bukur sa bën duket. E kanë një shprehje në sales zakonisht thonë get them in the door, vetëm futi brenda në derë, pastaj e rregullojmë më vonë, e lvizim muhabetin më vonë, a kupton? Prandaj shumë njerëz duhet të jenë kujdesshëm kur shohin kartolina të tilla, sepse nuk është as lehtë sa duket. Që thotë dikush të jap 200.000 më shumë se sa vlera shtëpisë, t'jap në çantë, si thënë amerikanë, it's too good to be true, dhe ka shumë 90% të rasteve është vërtet ajo shprehje. So duhet të jesh kujdesshëm, duhet të jeni të kujdesshëm, të punoni me dikën që një person juaj ka punuar me dikën që keni paktën një lloj eksperiencë me atë person. Vetëm sepse duket shumë bukur nga kartolinë nuk është e vërtetë, sepse si thash shumë njerëz të fusin derë dhe pastaj ndojnë muhabetin. Do rëndësi ka që ti thrasësh në telefon pastaj e lvizin. Çfarë rëndësie ka krijimi i besimit te klienti për një agent real estate, për perspektivën e tij, për reputacionin e tij? Reputacioni dhe fjala e gojës është si thosh pasuria më e madhe që mund të ketë një real estate agent ose çdo kush që ka një servis ose një produkt. Nëse ti shet diçka, një lavatriçe dhe gjithë klientët tu janë të kënaqur me atë lavatriçe, do ta rekomandojnë tek njerëz të tjerë. Nëse nuk janë, do thonë normal fjalçia për ty dhe do të rekomandojnë dikë tjetër, jo ty. E njëjta gjë është për real estate. Çesësh një shtëpi është një ndër hapat më të mëdha që dikush mund të bëjë në jetë. Zakonisht nëse shef statistikat, një person mund blej 2 ose 3 shtëpia gjithë jetën. Kupton, nëse e zëm mosha mesatare 80 vite, është investimi kryesor, është një ndër investimet kryesorë në jetë. So të zgjesh personin e duar është shumë e rëndësishme. Reputacionin e krijon me integritet. Ashtu e kam në plan të edhe kam bërë deri tani të ndërtoj reputacionin tim mbi integritet. Gjithmonë integriteti, normal dëshmëria dhe qëllimi i mirë do të jenë gjithmonë për prioritetet e mia, sepse si shteve vetë, nëse ti bën një shtëpi dhe i kënaqur me mua, me shumë mundësi kur dikush tjetër të tregojë, hey, Rafael dua të bëj një shtëpi, gjëja e parë që duhet të vijë mend ty është emri im. Sepse ishe aq i kënaqur me shërbimin tim sa ti do t'ja dërgosh dikujt tjetër, nuk do ta marrësh vetëm për vete. Që një person i mirë absolutisht. Ajo është pasuria më e madhe që mund të ketë një real estate agent ose një person që shet një produkt ose një servis. Po a ka rëndësi dhe kompania ku ju bëni pjesë ose agentët e tjerë bën pjesë? Patjetër, shumë. Për shembull në zyrën time, vetëm në zyrën time kemi 200 agenta. Nga ato 200 agenta çdo kush mëson diçka të re. So unë për kur mora në fillim licencën, kisha shumë kompani të vogla që thonin, hey, hajde me ne, nuk paguhen, si po thosh di për personin, nuk paguhen as i lek, nuk paguhen as gjë, t'japim lek, vetëm hap gojën sa dush, e kupton. Por unë zgjolla Keller Williams, pse më duhet të paguaj lek? Çdo transakcion që bëj unë normal i paguaj lek, quhet cap, i paguaj lek Keller Williams, por jam okay me atë sepse çdo muaj, çdo javë, si franchise, sepse çdo muaj, çdo javë mësojmë diçka të re, nga kompania dhe duhet të jesh afër atyre personave sepse marketi gjithmonë ndryshon. Duhet të jesh me një kompani të madhe që të shkosh me rrymën, jo të mbetesh në vend sepse zgjoja lekun para trajnimit ose para njohurisë dhe ky nuk do të jetë kurrë faktori. Ka edhe elemente të tjerë siç janë websajtet e përcaktuara që ju ndihmojnë përcaktoni shtëpitë që janë në treg apo vlerën mesatare të shtëpive. Thonë që ai që shet
humbet. A fitojnë ata që shesin tani? Duke parë lumet, duke parë letrat, ata fitojnë. Si shte vetë më parë ka rritje, ka 30% rritje vlerë shtëpisë. So, ai që shet fiton përmendin fiton shumë, patjetër, por njëtën kohë duhet të blej diçka tjetër, të prek në atë pikë sepse e marr shumë këtë. E shet shtëpinë, fitoj lek, po duhet të blej një shtëpi tjetër. Kjo është kontradita, po duke sjell shembullin personal. Më thonë more, po unë e di që shtëpia ime vlerën se sa e ka shtëpia ime tani ka rreth $100,000 më shumë se sa e kam blerë. Por mendoj, po ku do shkoj unë? Po, është pikë shumë mirë dhe kam përshtypjen se e kam përgjigjen dhe e ceka këtë mohabet sepse e marr shumë shpesh këtë pyetje. Edhe është pyetje shumë mirë, por tjetër kohë duhet të kesh parasysh se tash më parë interesin e ulët. Edhe nëse për mendimin tënd sepse nëse kërkon fjalën market value, domethënë vlera e marketit, nuk është e saktuar domosdoshmërisht nga shtëpia që është shit afër tejet ose shtëpia që është shit para 6 muajsh. Vlera e marketit gjithmonë bëhet se sa ka dëshirë një blerë se paguaj për produktin. Në kurset e tanishme, ku ka mungesë oferte. Po, bravo. Në këtë rast po përgjithsisht pastaj varet nga vlera mesatare. Po, varet nga mesatare, po të njëjtën kohë, nëse vlera mesatare është 200.000 dhe ti do ta afrosh 250, ti e cakton atë vlerë. Nuk e cakton marketi, sepse ti ke dëshirë, ke mjaftueshëm dëshirë ta blesh atë shtëpi dhe të paguash $50,000 më shumë. So, në njëjtën kohë që po thoj, po do shesh shumë, po do të bëj diçka tjetër, interesi është 2.53% është një interesi me ullë që ka qenë në historinë e Amerikës. Nëse ti mendon se po paguan $100,000 më shumë për një shtëpi, nëse ulesh dhe bën numrat, para 5 vitesh ke pas interesin 6%, por ke pas ndoshta $100,000 më pak vlerën e shtëpisë. Por sot ke interesin 3%, ndoshta ke vlerën e shtëpisë $100,000 më shumë, por pagesa jote mujore do të jetë paktën 2/3 më pak se sa ke pas vite më parë. Kjo mund të rregullohet edhe me rifinancim, por diskutojmë pjesën tjetër. Interesi normal është arsyeja kryesore, interesi i dytë është ajo që i rekomandoj gjithmonë klientëve të mi është varet komplet tek aftësia jote për shembull për ta rregulluar një shtëpi ose për ta remodeluar një shtëpi. Në tregun e sotëm mënyra që ti mund të marrësh si thonë në Amerikë një deal është nëse shikon një shtëpi që ka disa ditë në market o e ka nevojë për pak rregullime. Nuk po them rregullime drastike, nuk po them një basement të ri apo sëmurë të reja, por shumë blerësa sot, sidomos first time home buyers, ata që blejnë shtëpi për herë të parë, shkojnë për shtëpia që janë të modeluara, me kabinetet të mira, me granite countertops, me çdo gjë perfekte. Por në njëjtën kohë ke 10 persona të tjerë që duan të jenë në gjë. Kurse ti nëse je i aftë ose ke vizionin ta kalosh, të shikosh për te granitin, nëse një shtëpi nuk ka kuzhinë më të mirë në botë, por nëse ke vizionin ta rregullosh atë kuzhinë, në vend që të paguash $100,000 më shumë, paguan $10,000 më shumë për një kuzhinë, ti sapo rrojë $90,000. So ka shumë lart. Atëherë nga praktika juaj, ku duhet bërë ky investim? Dy investimet më të mëdha për një shtëpi është kuzhina dhe banjët. Ato janë dy elemente kryesore që një blerë shikon tek një shtëpi sepse ato janë më shtret. Karpeti nuk është elementi më shtret, është kuzhina dhe banja. So nëse ke në plan të shes një shtëpi edhe po mendon se si ti arrisësh vlerë shtëpinë, këto janë dy gjëra kryesore që duhet të fokusohesh. Në kuzhinë, ti duhet të jesh normal i sinqert me vetveten, a është kuzhina aty ku duhet? A mund të bëhet më mirë, dhe mund ta bësh më mirë me kabinetet e reja, me një countertop, jo të shkosh të bësh shpenzime marramendse, por modeste, në një kohë janë shumë gjëra të vogla që mund të arrishin në vlerën e shtëpisë. Është një countertop, është një bojë e re, është disa flaka të reja. Ka një element në profesionin tuaj që thonë që boja le të jetë ngjyra le të jetë neutrale, sepse duke qenë neutrale mund të rreq më shumë. Po, i jep shumë opsione blerësit kur ta shohi, sepse nëse e ke ti lexojmë në shtëpi në ngjyrë të errët, ashtu të pëlqen ty, është shumë mirë, nuk ka asgjë gabim atë, por blerësi limitohet në imagjinatën e tij se çfarë mund të bëjë në këtë shtëpi. Kurse kur e shohin neutrale, mendja e tyre automatikisht zgjerohet. Mund ta lyej pak më të bardhë, mund ta lyej pak më të errët, mund të bëjë diçka me të. Sidomos në tregun e sotëm, shtëpia që janë ngjyra neutrale, me kabinetet të bardha, me countertops bardhë dhe gri, me karpetin ngjyrë gri,
këto fluturojnë në market se tash është ngjyra neutrale është trendi për momentin, edhe në të njëjtën kohë i jep blerësit shumë më shumë opsione dhe e shlyen imagjinatën e tyre se çfarë mund të bëjnë me këtë shtëpi. Ishim në një pikë mjaft interesante që intereson edhe blerësave edhe shitësave. Në komunitetin shqiptar, aktualisht në përvoja juaj, po blejnë apo po shesin aktualisht? Duke qenë se jemi një komunitet, një minoritet në Amerikë, shumica shqiptare po blejnë, dhe shumica për tyre po blejnë shtëpinë e tyre të parë. Ose kanë 3 vite në Amerikë, ose kanë 25 vite në Amerikë, ka shumë shqiptarë që kanë 20 vite në Amerikë dhe akoma nuk kanë blerë një shtëpi, so ka disa kategori, por shumica atyre po blejnë. Shumica atyre po blejnë dhe është gjëja më mirë që duhet bëjnë të blejnë. Sepse unë në fillim, për shembull, mua më qëra, po të kisha mend që kam tani, do kisha blerë më njëherë. Po, në qenë fillim, absolutisht. Do kisha marrë, ose kisha shit, ose kisha lëshu më qëra, do kisha bërë diçka. Por gjëja më mirë dhe çfarë kam parë është shumica atyre po blejnë, dhe për mendimin tim duhen të vazhdojnë, pavarësisht tregut, pavarësisht çfarë thonë njerëzit, më mirë është një shprehje në real estate, kur është koha më mirë të blesh dje, kur është koha e dytë më mirë të blesh sot. So, lërë nesër. Nuk ka nesër. Po për të shqitur, tashi, nëse në këtë mes se kjo, kështu është, dikush fiton, dikush mbet. Ai që shet sot, fiton, sepse shet me shtëpi më të lartë. Ai që ble sot, merr interesin e ulët dhe merr një shtëpi me që mundësi të shkojnë vlera më shumë vitin tjetër, 2 vite të ardhshëm, 3 vite të ardhshme. Flitet tashmë për rrezik inflacioni, që mund të rrisi çmimet e shtëpive edhe më shumë, sepse çlartësohet paraja. Edhe mund të lëvizi dhe interesat e Federal Reserve mund të ula po të rris nivelin e interesit në varësi të inflacionit apo një krize potenciale ekonomike. Si shini, sa të ndjeshën jeni si agent të real estatit ndaj këtyre lëvizjeve të mundshme, tash po gjurmë të inflacionit po shihen me rritjen e energjisë, me rritjen e produkteve ushqimore. Patjetër, duke qenë në real estate, interesi normal është një ndër pikat kryesore që ne fokusohemi tepër, inflacioni nuk bën gjë tjetër vetëm me rrit interesin. Prandaj kur sapo po thoja, kur është koha më e mirë të blesh dje, edhe sot, ka klientë të mi që kanë blerë shtëpi para 2 vitesh dhe janë shumë të lumtur që nuk priten deri sot. Ka ato që kanë blerë shtëpi para 1 viti janë shumë të lumtur që nuk pritin deri sot. Ka që po blenë shtëpi tani dhe janë shumë të lumtur që nuk po presin deri vitin tjetër. Sepse çdo vit që po kalon gjithçka po rritet. Dhe inflacioni normal që do të ketë rritje të interesit, jo ulje të interesit, sepse nuk është ashtu si funksionon inflacioni. Që ose inflacioni normal që interesi do të rritet. Prandaj njëra më mirë është, si thonë, të bësh lock interest rate, ta bësh lock interestin me vlerat që janë sot, me 2.5, 2.7, me 3% varet komplet të. E bën lock për 30 vjet ose bën lock për 30 vjet, më poshtë se kaq s'ka ku të shkojë. Normal që nuk jam pozicionin, askush nuk mund të thojë a të shkoj më poshtë, po është praktikisht e pamundur. Ndodh kjo edhe për shkak se ka mungesë të shtëpive të reja, banesave të reja. Kjo për shkak edhe të rritjes së produkteve për ndërtimtari, sidomos të lëndës së drurit, me të rritur me 30%, kanë folur me personat që të merr construction dhe kanë vështirësi për gjetjen e materialeve të ndërtimit, pasi çmimet e tyre janë rritur mjaft shumë, po kjo edhe për rimodelimin e shtëpive, po për përmirësimin e tyre. A ndjehet kjo në treg? Patjetër, nëse shikon statistikat nga marsi 2020 deri më sot, çmimi i drurit ose lumber që është një ndryshe është rritur me 300%. So, normal ajo do të ketë një rritje drastike në çmimin e shtëpive të reja. Në njëjtën kohë, nëse blen një shtëpi të re sot ose në të ardhmen, ti do të marrësh 1/3 e çfarë ke marrë 3 vite më parë. Sepse rritja është 300%. Kupton? So, prandaj normal që nuk mund t'i vesh faja as builderit, as kujt, sepse është çmimi që rrit vlerën e produktit, so shtëpia normal që rritet shumë më shumë. Prandaj dhe tendenca drejt shtëpive të përdorura. Po kam pasur disa komshi rreth e qark shtëpisë, kanë ngelur
pensionistëve të muar i kanë. Tash po vërej që ata shesin shtëpinë e tyre të madhe dhe marrin një kondo sa për të shtyr vitet e pleqërisë dhe me këtë diferencë parash mund të jetojnë mirë. Kjo është a shihet kjo si tendencë? Kjo është një tendencë dhe do të jetë për shtypin time, për mendimin tim do të jetë gjithmonë. Sepse gjatë jetës normal martohesh, krijon familje, kur krijon familje ke 2-3 fëmijë do blesh një shtëpi më të madhe. Por një farë kohe ata fëmijë do shkojnë në shkolla ose do martohen, do të vizin nga shtëpia. So ato dy persona tani kanë mbetur në një shtëpi me 3500 square feet që nuk kanë kohë as ta bastojnë as ta lënë që normal që ata do ta shesin. Ky trend do të jetë gjithmonë sepse quhet ne i thojmë downsizing, ne i quajmë right sizing. Sepse nuk është downsizing sepse nuk i duhet tash. Nuk ka shesin se kanë hapur, por thjesht nuk i duhet një shtëpi aq e madhe. So ka shumë persona në moshën e tretë që e bën atë për më është gjë më mirë që mund të bëhet sepse si thënë vet me atë tepric lekësh, me atë fitim që kanë marrë, mund ta ose ta investojnë në stocks, në mutual funds ose ta ruajnë për pension, varet çfarë është qëllimi i tyre. A vjet re kjo tendencë tani që dikush blen një shtëpi për ta lçuar me qira apo s'ka treg për këto? Patjetër, shumë persona që ishin të interesuar për të blerë shtëpi dhe si thosh u dorëzuan sepse nuk kishin ose durimin ose nuk punonin me personin e duhur, kanë vendosur të vazhdojnë të jetojnë me qira. Kanë vendosur të rinovojnë qiran për një vit. So gjithmonë do të ketë për sa të pregun dielli tokën, gjithmonë do të ketë nevojë për shtëpia me qira apo shtëpia për shitje. So shtëpia me qira gjithmonë do të ketë kërkesë sepse si thash ka shumë persona që thjesht nuk kanë durimin të merren me tregun për të blerë, so vendosin të jetojnë me shtëpi me qira ose nuk e dojnë atë commitment të jenë të lidhur për një mortgage për 30 vjet, so të preferojnë të jetojnë me qira. So gjithmonë do të jetë nevoja me qira normal ose persona që mund të zhvendosen lëvizin me punë dhe me gjëra të tilla. Çfarë shërbimesh bëni ju për klientët shqiptar? Kalojmë tani tek tregu joni i komunitetit tonë. Si thashë më parë, një prioriteti im si agent është integriteti dhe qëllimi i mirë. Ja 3 arsye kryesore themun pse një person, një shqiptar në këtë rast duhet të punojë me drejtarin jo vetëm mua, por me drejtarin si agent, me drejtarin si profesionist, si specialist. Arsyeja e parë është integriteti dhe qëllimi i mirë. Kur nuk do vijë leku para personit ose para problemit atij personit, ky nuk është qëllimi im dhe nuk do të jetë kurrë. Fatkeqësisht viteve të kaluara kjo ka ndodhur në komunitetin shqiptar që profesionistat të tillë, nëse mund të quaj, kanë bërë atë, por kjo nuk do të jetë rasti me drejtarin. Pika e dytë është gjuha. Dim që shumë prej shqiptarëve, shumë prej komunitetit tonë kanë akoma vështirësi me gjuhën angleze, so faktisht që jam rrjedhshëm si në anglisht si në shqip, normal që më afron me komunitetin tim më shumë dhe një person që punon me ne nuk bie në kontakt fare me anglishtën praktikisht, sepse do komunikojnë me mua për blerë shtëpinë, do komunikojnë me bankierën tonë që është shqiptare për të marrë me financimin, do punojnë me title, me tapin që janë ata shqiptarë, so nga A-ja tek Z-ja, ata do komunikojnë vetëm shqip, ata do të jenë lirshëm që të komunikojnë vetëm shqip. Nuk duhen të ndihen kurrë në presionin që do të thrasin dikush në telefon, do të jenë anglez, do të jenë amerikan dhe unë nuk do t'i kuptoj. Si i akomodon apo i mësoni ju blerësit apo shitësit shqiptar me procedurat e mbylljes? Po, shumë pyetje bukur Rafael, e vlerësoj sepse kjo më drejton tek pika që dua të informoj gjithë klientët e mi, gjithë bashkëdhëtarët e mi. Javën e parë të dhjetorit, unë dhe bankierja që punojmë me të që ndihmon gjithë klientët e mi shqiptar, ajo shqiptare, ne javën e parë të dhjetorit do marrim një buyer seminar, që quhet një seminar blerës për gjithë bashkëdhëtarët tonë shqiptarë. Normal që ky seminar do të jetë shqip, do të jetë falas dhe ne do t'ju mësojmë nga A-ja tek Z-ja, nga financimi i shtëpisë, nga shikimi i shtëpisë dhe deri tek mbyllja e shtëpisë. Javën e parë të dhjetorit, normal që të komunikoj me televizionin tuaj të jap më shumë detaje, mund të shkojnë në faqen time të website-it ose në Facebook dhe ta ndedaj,
të kemë kontaktojnë në numrin e telefonit 586 306 7743. Përsërit edhe një herë numrin se ta dëgjojnë mirë. 586 306 7743. Ky seminar do të jetë për bashkëpunëtorët tonë të mësojmë se ku duhet të jenë me credit score, ku duhet të jenë me taksa, ku duhet të jenë me financat e tyre, ku duhet të jenë me down payment, sepse fatkeqësisht çfarë kanë vënë re komuniteti ynë kur nuk i ka pas këtë privilegj të mësoj këto gjëra. I kemi mësuar këto gjëra vetëm kur ka ardhur koha të blejmë shtëpi. Nëse ke në plan të blesh një shtëpi muajin tjetër, vitin tjetër, pas 2 vitesh, pas 3 vitesh, kur do ta kesh në plan të blesh një shtëpi, duhet të vish te ky seminar të mësosh që të jesh gati, sepse me vjen shumë keq që komuniteti ynë shqiptar jemi në një ndër racat më punëtore në botë, domthon. I kemi gjitha, kemi punën, i kemi lek për down payment, i kemi për pagesat mujore, por nuk i kemi credit score, nuk i kemi taksat, sepse nuk kemi mësuar kurrë, nuk na ka mësuar kurrë. Prandaj po e bëjmë këtë seminar, do të jetë çdo vit, por hajde në javën e parë dhjetorit. Natyrisht teleshikuesit do të vinë, një pjesë e tyre, ne do të jemi me kamerat tona se na intereson direkt, edhe është një shërbim që ju si ofroni për komunitetin shqiptar edhe në favor të biznesit tuaj, por edhe në favor të ndriçimit të mendjeve, ashtu siç thatë ju, të sqarimit për problematikat e ndryshme. A keni ju programe të veçanta brenda Keller Williams për të ndihmuar personat me probleme me kreditin? Patjetër. Ka normal që me lëvizjen e tregut normal që edhe credit score, kriterë për credit score ndryshojnë paksa, por jo drastikisht. Nëse po kërkon për një credit score normal që do mësosh më shumë javën e parë dhjetorit, por gjithmonë ka mënyra që si ta kalosh anash kalosh credit score. Nëse nuk je aty ku duhet, ne do t'ju tregojmë hapat dhe t'ju vëmë një kontakt me personat e duhur që mund t'ju ndihmojnë të shkoni aty ku duheni. Nëse jeni normal aty ku duheni, ne do t'ju tregojmë hapat se si ta merrni kreditin, financimin dhe hapat tjerë. Ne si Keller Williams, duke punuar si sapo thash me bankierin shqiptar, emrin e ka Sara Hoxha, ajo punon me quhet mortgage broker. Ajo punon me 25 lenders, domethënë 25 banka. Ndryshe, sikur të shkosh ti tek Chase mund të japë vetëm një interest rate, sepse aq ka Chase. Kurse të punosh me ne do të marrësh 25 interest rate. Oferta të ndryshme. Sa e fusin informacionin tënd në sistem, janë 25 banka që bëjnë bid për informacionin tënd dhe ofrojnë interesin më të ulët. Bankieri nuk punon për bankën, por punon për ju që të zgjidhni interesin më të ulët. Nëse je blerës për të parë, ka opsione që bësh minimumi 3% down payment, nëse blen një shtëpi për $200,000 mund të vesh 3% down që është $6,000. Ka opsione pafund, nëse ka të jetë qëllimi dhe dëshira e mirë për ta blerë shtëpinë dhe hapin natyrisht agenti mirë dhe elokuent si puna juaj në këtë mes. Të dashur teleshikues, po e mbyllim këtu këtë emision me agentin e real estate-it Dritanin për të takuar në seminarin që ai do të zhvilloj dhe për të mësuar prej tij, ashtu sikurse mësuat edhe gjatë kësaj bisede. Mos harroni Dritanin, e keni në televizionin ton reklamat që ne shfaqim. Mund ta kontaktoni atë sa herë të keni nevojë për shitje apo për blerje shtëpish. Sikurse e pat, është isber. Faleminderit Dritan, faleminderit për informacionin, për aftësinë dhe për mënyrën e komunikimit. Është një agent si puna juaj i nevojitet komunitetit tonë. Të dashur teleshikues, po e mbyllim këtu emisionin, ju kujtojmë se në rubrikën Fjala e specialistit do të kemi të ftuar në emisione të tjera specialistë të tjerë të fushave të ndryshme, me synimin që ta ndihmojmë sido komunitetin shqiptar që të akomodohet sa më mirë në Shtetet e Bashkuara dhe të krijojnë dhe ata progresin e tyre. Dhe kemi nevojë për djemosha të rinj si puna e Dritanit në çdo aspekt të biznesit apo dhe të jetës së komunitetit. Natë e mirë. Dritan, faleminderit. Faleminderit juve.